Mbrëm Kristal Palace solemnisht u riha pas renovimeve moderne dhe menaxhimit që tashmë me pronare Zaid Kabashi e menaxhem Veli Fazliut e Alban Hoxhaj ofron komoditet të rrallë e mbreslënës për të gjitha organizimet të llojeve të ahingjeve familjare e zyrtare. Në këtë rihapje morën pjesë mysafir elitar e ku ishte edhe kryetari i komunës Shaqir Totaj, nën kryetari Kujtim Gashi, deputeti Najt Hasani, mjek specialist e mysafir nga Prizreni, Kosova deri nga Zvicra. Veli Fazliu, njëri nga partnerët me këtë rast, duke folur për këtë rihapje, tha se tashmë kemi bërë renovime të shumt dhe kemi një staf tepër profesional dhe besojmë për secilin aheng ofrojmë komoditet të rrallë e të mrekullueshëm. Andaj që tani ftojmë të gjithë ata që duan të kenë një aheng familjar apo zyrtar të paharruar e kanë këtu derën e hapur. Na këtu pretendojmë që kena bërë renovime shtesë për të mirën e mysafirëve, për të mirën e çdo klienti që mendoi veten këtu si në shtëpi vet. Edhe besoj që do t'ja ndalim banë me klientelin tonë që ka Hotel Kristal Palaci. Hotel Kristal Palaci ka qenë një orë se mos për organizimin e dasmat të vazhdoni me organizimin të natyrave të ndryshme po të dasmat. Patjetër se tash kena bërë një staf të profesionalizuar. Ka qenë, po tash mos do të jetë stafi edhe më adekuat për shërbimin e dasmave, sidomos në ahengjeve familjare e tjerë e tjerë. Çfarë i preferoni qytetarët e Prizrenit ta vinë këtu që të kenë edhe një ambient më të ri, më të mirë, më të kapshëm, më të afërt me dasmat për ta? Patjetër, mu për atë arsye kena bërë renovimin që mendoj veten sa më mirë klient, edhe kjo është për të mirën e qytetit edhe krejt qytetarëve të Prizrenit. A mund të marrim mesazh tuaj ndoshta për qytetarët dhe për ata që të jenë interesuar të hodhë për Kristal? Mesazhi jonë është që mirë se vinë qytetarët që kanë mendoj veten si shtëpi vet, ku gjithmonë Kristal Palaci ka qenë, po tash do të mbetet, tash instituti do të jetë në shërbimin edhe më të mirë se ku mbretëron eleganca, shërbimi dhe gjithçka për të mirën e tyre. Kryetari i komunës Shaqir Totaj së pari ka uruar biznismenët dhe të gjithë ata që kanë krijuar kushte kaq briliante për ahengje. Kjo tregon se bizneset tona dinë dhe bëjnë shumë, tha i pari i komunës Totaj. Përgëzu gjithë ata që kanë kontribuar për të kriju kjo ambient, po edhe me dëshiru sukses pronarëve të rinj të biznesit. Sepse me të vërtetë kjo është një argument edhe një tregues se oferta e përgjithshme në Prizren hoteliere po begatohet. Edhe kjo normal që i kontribuan ngritjes së përgjithshme të qytetit të Prizrenit. Prandaj urime, suksese në punë dhe në biznes, edhe të vazhdojmë bashkë secilin mënyrën e vet me dhënë kontributin që Prizreni të ngritet si qytet, sepse qyteti me shumë vlera e meriton të ketë edhe një ofertë të tillë të jashtëzakonshme me një emër të veçantë Kristal Palace. Prandaj kaloni sa më mirë sonte. Urime, suksese. Nuk është lehtë me majtë fjallim para gjithë të njerëzve, edhe kam qenë përgatitur, po pavarësisht asaj duhet me të jetë bashkë me juve, sepse ne synojmë që të ardhmen që kemi juve që të bënë mysafirë. Në hengje, të ndajmë bashkërisht gëzimet e juve, çfarë do që keni. Unë ju falenderoj gjithë për pjesëmarrjen. Uroj që ky partneritet ketë suksesin e vet edhe të shkojmë sa më përpara, sa më shumë. Kristal Palace tashmë është një nga objektet atraktive me komoditet të rrallë e të veçantë për secilin që dëshiron të ketë një aheng të paharruar nga jeta e tij. Pra, Kristal Palace me renovim e menaxhim të ri për klientët gjithmonë në gatishmëri. Straight